Parashikimi muaj për shenjën e Virgjëreshës, për ju që keni lidhur nga data 23 me 31 i 8, dhe që i përkisi normalisht dhe ditë që të parë të shenjës tuaj. Atëherë ky muaj për ju është një muaj gëzimi, është një muaj në të cilin mund të të paktën të shijoni ato gjëra që keni arritur deri më sot. Është momenti që të dilni, të argëtoheni, të shijoni jetën tuaj. Pse? Sepse me sa duket është një muaj benefik për ju, pra ju favorizon dhe ju ndihmon të paktën të kënaqeni në jetën tuaj. Kështu që po është një muaj i cili ju jep mundësinë të zgjoheni përsëri, të jeni më entuziast, më të kënaqur, pra me jetën tuaj të gjeni veten tuaj, të gjeni atë entuziazmin, euforin, pozitivitetin, ok? Të paktën nga data 7 i 12 e deri në vazhdim, ku edhe, nga data 7 e deri në data 18, 7 është momenti kur vetë Merkuri hyn në kalon, të me thënë në shenjën e Britsjapit, dhe ju ndihmon në aspektin sentimental të jetës tuaj, ku përmes jetës tuaj shoqërore, sociale, i bje takoni persona të rëndësishëm, që do të luaj një rol të rëndësishëm në jetën tuaj prekteje në vazhdim, por edhe për ju që ndoshta mund keni pasur probleme në marrëdhënie tuaja në çift, përmes bisedave konkrete i bje që gjeni zgjidhje, okay? Dhe arrini në një farë marrëveshje ose në një farë jep një farë drejtimi tjetër të paktën më pozitiv ose më të qetë marrëdhënies tuaj prej këtej e në vazhdim. Por edhe nëse keni pas probleme me fëmijët tuaj, i jepni zgjidhje tashmë. Kështu që në datën 10, edhe Afrodita kalon në shenjën e Britsjapit dhe edhe kjo me normale që edhe kjo ju ndihmon që edhe ato pak probleme që mund të kishit pas në jetën tuaj sentimentale të mund ti të zgjidhni ose të mund të përmirësoni. Por për ju që jeni beqar dhe nuk keni një person në jetën tuaj, ju jep mundësinë që të takoni dikë i cili ka për të luajtur një rol të rëndësishëm, sikurse e thash, në jetën tuaj. Por që keni pas probleme, tani zgjidhni ato. Vetë Jupiteri tani, i cili kalon në shenjën e dashit në datën 20, është ai i cili ju jep dhe mundësi për përfitim ekonomik dhe u ambush portofolin tuaj, pra nuk do të mungojnë mundësit për, për të shtuar të ardhurat tuaja, nuk e di se do ndodhi kjo, kjo mund të ndodhi në çfarëdo lloj forme dhe mënyre, edhe fati do të jetë pjesë e kësaj gjëje, por kujdes do të bëni nga data 28 i 12, ku Marsi, i cili është në lëvizje të sprapsur në shenjën e binjakëve, ju sjell probleme, ju sjell përplasje, ju sjell acarim, ju sjell tension, dhe edhe ngecje, do me thënë, nuk përparojnë çështje profesionale, kështu që me kujdes, pra, në pjesën e fundit të muajt, ju që keni lidhur në diadicin e parë të shenjës tuaj. Ju tani që keni lidhur nga data 1 me 11/9 dhe që i përkisni diadicit të dytë të shenjës Virgjëreshës, atëre ky muaj nis, si dhe për shenjat e tjera që i përkasin diadicit të dytë, me nevrik, me acarim. Shiko, ju nuk keni nevojë për një hënë të plotë që të jeni të tillë, sepse me të vërtetë si shenjë jeni çik hajë me rrobat e mia dhe miza më ka faj. Kur fluturon, por që ky është një moment që s'keni faj, është një moment i vështirë, është një moment acarues, është një moment me tension të lartë, ku duhet të ruani qetësinë dhe sidomos në ambientin e punës. Sa më afër datës 8 të afrohemi, aq më tepër do e ndjeni tensionin që nuk e di, ju nxjerr jashtë vetes dhe që vlon, gjaku juaj. Bëni kujdes, domethënë gjatë kësaj periudhe nuk do të mungojnë, e thash, domethënë as debatet nuk do të mungojnë, por as vonesat nuk do të bllokesat vonesat, nuk do të ketë përparim, domethënë në çështjet tuaja, madje mund të vjeni përballë personave dhe situatave dhe mund të ketë edhe shumë keq kuptime, kështu që bëni kujdes, ju lutem shumë gjatë kësaj faze. Mundoni të keni me kujdes të lëvizni dhe me kujdes domethënë të shprehni dhe mos bëni lëvizje të pamatura ose të nxituara, sepse do të bëheni pishmën pastaj më vonë. Kështu që metodik mundoni të jeni, sa më tepër realistik, pra sa më tepër me këmbë në tokë, dhe studiojeni mirë lëvizjet tuaja përpara se të veproni.
është moment i vështirë. Tani, vet Marsi është në lëvizje të sprapsur, sikur se e thamë, në 10 ditën e dytë të binjakëve dhe normalisht kjo ndikon edhe tek ju. Kështu dhe si ndikon? Si ta thuash, do ndjeni, është ajo që thash, ai tensioni këtu tani edhe më tepër theksohet dhe më tepër ju prek në aspektin profesional. Pra, në fushën profesionale, në ambientin e punës, me kolegë, me epror, munduni të bëni kujdes sepse përplasjet nuk do të mungojnë. Dhe do të jetë ai momenti ku herë ndjeni se keni përparuar dhe herë ndjeni se jeni në vend numëro. Kështu që prandaj po them, do kujdes ky muaj, do qetësi, sidomos në këtë fushë për të cilën po ju flas. Megjithatë, nga mesi i dhjetorit do të ketë edhe ditë pozitive, sepse s'mund të jetë çdo gjë e ngecur, çdo gjë negative. Ju thash pjesa e parë deri në datën 10 do kujdes. Për të gjitha shenjat që i përkasin 10 ditë të dytë, pse? Sepse është kjo hëna e plot bashkë me këtë Marsin që na i bën gjërat çorb, por që edhe ju duhet të bëni kujdes sepse me të vërtetë jeni ndër ato shenja që preken goxha, domethënë, nga kjo hën e plot plus pozicioni i Marsit. Kështu që sikur se ju thash, nga mesi, domethënë, i këtij muaji, ku afërdita dhe Merkuri do të ndodhe në shenjën e Britsjapit dhe do të krijojë një aspekt goxha të bukur me Uranin, duke që do të kemi edhe çështje të cilat përparojnë shpejt, që kishin ngecur, mirë do të ecin edhe çështje sentimentale, më tepër do e ndjeni atë atmosferën festive, dhe çdo gjë me sa duket ecën mirë përmes njohjeve të reja, po dhe mundësive që ju ofrohen për të përparuar në çështje profesionale që më përpara nuk po ecin ashtu sikurse duhet. Është momenti ku mund të përmprisin jetën tuaj dhe një dashuri që vjen bum goditje në qiell të hapur, dashuri me shikim të parë dhe që është ajo e cila ndryshon gjithçka. Keni ditur deri më dje ose keni besuar se dini deri më dje rreth dashurisë në vjet të përgjithshme. Ju që jeni vetëm, mirëpriteni këtë moment, sepse është momenti juaj. Ju që jeni në një marrëdhënie të konsoliduar, bëni kujdes sepse mund t'ju krijojë me të vërtetë probleme të mëdha kjo gjë. Për ju tani që keni lindur në 10 ditën e tretë të shenjës tuaj, pra për ju që keni lindur nga data 23 i 9 me 2 i 10, atëherë ky është një muaj për ju i cili nuk është shumë i qartë, nuk e dini se çfarë po bëni realisht me jetën tuaj, asgjë nuk është e qartë, asgjë nuk është e dukshme, duket sikur po ecni dhe zini se ku jeni hapat tuaja, keni humbur pak atë busullën tuaj, por është edhe momenti ku përballeni me të kaluarën dhe shikoni se sa shumë jeni zhgënjur dhe sa frikë keni të zhgënjeni përsëri. Kështu që e kaluat këtë fazë, do mos gjatë të muajve të më parëshëm, tre në fakt, ku shumë persona ju kanë premtuar shumë, por asgjë nuk kanë realizuar në jetën tuaj dhe akoma vazhdon të jetë kjo tendencë në jetën tuaj, të paktën në pjesën e parë të këtij muaji. Më tepër fokusin tuaj do ta keni të tek çështje profesionale. Aty me sa duket jeni më tepër të fokusuar gjatë këtij muaji, vetë dielli, Merkuri, por dhe afërdita nga shenja e Britsjapit pikërisht këtu ju çojnë dhe këtu kërkojnë që ju të fokusoheni, kërkoni shumë dhe objektivat tuaja përfshin karrierën tuaj, pra dëshira që keni është të ngriheni në detyrë, por ajo dëshirë tjetër që keni gjithashtu është edhe që të keni një martesë të paktën në gjatë të thuash muajve të ardhshëm, ose nëse keni pas probleme në martesën tuaj, atëherë fokusin tuaj e kthen edhe në martesën tuaj. Pra, kështu që momente të vështira ka ky muaj për ju. Një moment tjetër, të thuash gjithë aq favorizues është edhe aspekti që këto krijojnë me Neptunin. Neptuni është planeti që me të vërtet sjell ato keshkuptimet ose sjell situata të paqarta, mashtrime, gënjeshtra, kthime në të kaluarën, kështu që po, është edhe ai momenti ku mund të ndiheni në kurth,
të zhgënjur, që ju kanë mashtruar, thash dalin në sipërfaqe situatat së kaluarës që nuk janë mbyllur plotësisht dhe ju do të ndjeni edhe një herë sa thuash në gabim përsa i përket mënyrës se si keni gjykuar gjërat ose mënyrës se si keni zgjedhur ti zgjidhni gjërat tuaja, kujdes nga persona që duan t'ju mashtrojnë përsëri, domethënë, dhe të sjellin përsëri zhgënjim në jetën tuaj. Kështu që kujdes do të bëni nga data 2 deri në datën 14 të këtij muaji, janë me të vërtet ditë zhgënjimi, ditë ku të tjerët mundën t'ju mashtrojnë, por dhe ju mund të keni tendencën për të mashtruar ose për të gënjur veten tuaj. Nuk marrim vendime të rëndësishme gjatë këtyre ditëve dhe nuk nisim gjëra me rëndësi të madhe, nuk firmosim, nuk nënshkruajmë kontrata apo shkresa me rëndësi të madhe, as nuk japim fjalën për ndonjë gjë, sepse normalisht nuk do të mund ta mbajmë fjalën. Megjithatë, nga data afër datës 25, kur kemi dhe krishtlindjet, situata ndryshon për ju, mund të jeni pak më të qetë, mund të merrni frym, nëse mund ta them kështu. Ju jepet mundësia për të dal nga jo bota erët ose e paqartë e pjesës së parë dhe të dytë të muajit, dhe edhe ju më në fund mund të kënaqni nëse mund të shihoni festat. Nga e kaluara ju thash mund të vi një mundësi përse i përket jetës tuaj sentimentale, pra një person mund të kthehet në jetën tuaj në datën 28 të këtij muaji ose ndoshta edhe në vazhdim, ndërkohë që kalimi i Saturnit në dhjetëdhjetën e tretë të ujorit për ju sjell ngecje, sjell shumë përgjegjësi në jetën tuaj profesionale, dhe janë pikërisht këto përgjegjësi të cilat ju lodhin, por që kërkojnë edhe një, sa thuash, një program ose një, pra e ndeshin agjendën tuaj, por që edhe ju shtyn që të programoheni më mirë ose të organizoheni më mirë. Ky nuk është, sa thuash, një muaj edhe aq i lehtë për ju, por që sido që të jetë diçka ju mëson, do e keni dhe ju mundësin për t'u argëtuar, por që më tepër e shikoj që do t'jeni të fokusuar në punën tuaj, në karjerën tuaj, dhe duke parë edhe faktin që ju po synoni shumë në karjerë, atëre bëni kujdes, sepse kjo mund t'ju kushtoj dhe në martesën tuaj, si kurse ju thash, mund të keni pas probleme pjesa me madhe prej jush, por që nëse prioritet do të vendosni karjerën, atëre bëni gati të përballeni dhe me pasoja të tjera.